ndodhet në këtë të inte si çdo puntat besnik të Dinajtit, kështu që nuk më mbetet gjë tjetër veç se t'ju falenderoj pafund që as për këtë puntat nuk na braktisët. Ju e dini tashmë vendosen gjithmonë dy karrike përballë njëra tjetrës. Kryesisht në 99% të rasteve se gjithmonë 1% e ka bashkia, tëftuarit që un kam këtu thon sa shpejt kaloi koha. Pse? Sa ju që ne përpiqemi të bëjmë është që ju të shikoni këto tëftuar apo këta tëftuar ndryshe nga herët që jeni mësuar të shohim në profesionin e tyre. Sot do të jemi me një politikan e në fakt do hym thellë në jetën e ti personale, në familjen e ti, roli ti si bashkëshor, si baba. Ai nuk është thjesht një politikan, sepse me profesion është një mjek. Ndaj, mjekët kanë profesionin më të vyer dhe më të shtrejnët në botë. Rasti, më mirë ishte periuda e Covidit ku të gjithë bënin batuta me shprehjen e famshme, tani t'ju marrin futbollistët edhe t'ju mjekojnë. Pra, ajo që ne shpenzojmë shumë kohë e para e tjerë për disa gjëra si përfaqësore, le të themi, në fakt, në thelb, mjekët kryejnë më së miri misionin për të shpëtuar jetë. Në fakt që në zgjedhjet e marsit të vitit 91, është zgjedhur një nga demokratët e flakt, por edhe goxha me këmbë në tokë, përsa i përket mendimeve të tij, përsa i përket të shprehurit që ai ka bërë gjithmonë. Gjithmonë një ushtar në thonjza i demokracisë dhe edhe për puntatën e sotme, kam super kënaqësi që pak nga politika e pak nga jeta e tij të kemi Tritan Shehun. Zoti Shehu, faleminderit që je pjesë e Dinajtit për puntatën e sotme. Ne kemi pasur të ftuar shumë politikanë të ndryshëm gjatë të enteve. Megjithatë, te grimi unë bëri një pyetje, zoti Shehu, tha, tani tha, si do procedojmë? I thash, ki besim të unë? Dhe tha, kam besim të këty. Kënaqësi. Faleminderit. Nisim një herë, po, më thuaj. Është kënaqësi. Faleminderit. Nisim një herë me një insert përgatitur për ju, edhe kthehemi për pak. Zoti Shehu, do drejtojmë gjithmonë me Zoti Shehu apo ta marr të ta vjedh konfidencën? Absolutisht pas një lloj problemi. Tritan. Është një shumë, shumë kohë në politikë. A mendoje ndonjëherë se do rrije kaq gjatë në politikë? Si nisi gjithçka dhe kush ta dha besimin i parë, le të themi kështu? Unë kam thënë edhe herë të tjera, domethënë unë vi nga karriera universitare, nga mjekësia,
kam punuar në ato vite në shërbimin më të vështirë që ka sistemi shenësor, që është anestezi, reanimacioni, padyshim me smurët mjaft rënd. Kam qenë pedagog me titull shkencor në fakultetin e mjekësisë, drejtues i shërbimit kombëtar të anestezi reanimacionit. Dhe si të gjithë neve, në atë periudhë që mendonim, që gjykonim, kishim ato mendime që ishin reale për atë regjim, regjimi i cili qëndronte mbi shqiptarët si shpata e Demokleut, duke gjakosur njerëzit, duke izoluar Shqipërinë në një varfëri të jashtëzakonshme, veçanërisht me fillimin e viteve 80. Pra, të gjithë ne kishim aspiratën e demokracisë, kishim aspiratën e ndryshimeve, pa dyshim do thojmë se deri nga mesi viteve 80 nuk mund të kishim ato aspirata kajt guximshme për ndryshuar kryesisht regjimin, por së paktën aspironim për një demokratizim të vendit. Aspirata cilat filluan dhe të kristalizohen dhe të bëhen qartësisht më të qarta me lëvizje në Poloni të Solidarnosit, mënyra se si ata dorën dhe filluan të kërkojnë demokracinë në atë vend diktatorial, dhe pasaj pa dyshim që morën në formë të qartë me rrëzimin e murit të Berlinit, i cili dha sinjalin e shëmbjes së ditë kampi komunist. Për mua komunizmi është sëmundja më e rëndë që ka kaluar historia e njerëzimit mbar. Pra, duke marrë formën e një e kërkesave reale dhe të vërteta të asaj që ku ne do të synonim, do të arinim në vendin tonë. Unë nuk dua të mohoj që një shtysë të madhe në atë periudhë lëvizjeve demokratike në vende si Shqipëria është këngela koma të blokuar në regjimin komunizë ku duhej guxim dhe forcë për çorë para, dhanë ato pamje të Çaushesku dhe të Lenës, që psuan atë fat që duhet të psonin për krimet që këshin bërë dhe për diaturën që këshin gjallur me popullin rumun. Pra, ishe një sër ngjarjes të cilët të poqën realitetin shqiptar dhe që po të shikosh, pa dyshim, filluan dhe Shqipëri me lëvizjet e para demokratike në atë periudhë në Shkodër, në Kavaj, mëtej në Tiranë, me manifestimin e janarit në Tiranë, atë manifestim të heshtu në Bulevard Tiranës, ku morën pjesë, kështë plot njërës atë natë, realisht, po kështë edhe shumë njërës të sigurimi, të policisë asaj periudhe, të cilët me një shënim për të gjithë që kalonim atje në atë bulevard. Ngjarjet që më tepër evoluan pasaj me ngjarjet e ambasadave, me atë guxim të mrekullueshëm të shqiptarëve që treguan për të futur atë ambasadë në kërkim të lirisë, realisht, dhe që filluan të konfigurohen më qartësisht në Shqipëri. Më i mend që në do të ketë qenë fundi shtatorit, fillimi tetorit të vitit 90, ku në një grup pedagogësh të fakultetit të mjekësisë firmosi një peticion, unë do thoja, për atë periudhë të avancuar dhe të guximshëm në kërkesat tona, dhe pasaj padyshim është margaritari, është lëvizja studentore e dhjetorit të 90-s, e cila shënon kulmin e shpërthimit të shqiptarëve për liri dhe demokraci dhe padyshim dhe fundin e regjimit. Unë atë periudhë, në ato ditë isha në, kam qenë pedagog në fakultetin e mjekësisë, kam qenë mjek, mbaj mend që datën 8 në darkë filloi lëvizja, në datën 9 ishte ditë që bëjmë mësim për të zëvendësuar një ditë tjetër, në mëngjes unë vetë në auditor, marrë vesh për lëvizjen, dhe ndërpreva shumë shpejt leksionin, duke thënë studentëve, besoj se keni të tjera gjëra për të bërë sot. Dhe më datën 10, unë jam bashkuar me lëvizjen në qytetin e studentëve, duke lënë salën operacionit, mbas isha futur atje për të marrë pjesë në ndryshim kirurgjikale, dhe duke shkuar drejt në lëvizjen e studentore, dhe duke u takuar me, duke qenë pjesë e saj, dhe që atë ditë padyshim që rruga ime ishte e qartë, pastaj politikisht në për të dhënë kontributin tim që mendoja që duhet jap në këtë lëvizje, bashkë me studentët e mi, bashkë me kolegët e tjerë, bashkë me ata që mblodhen atje për të përmbysur atë regjim. Them të drejtën, ju bëtim pyetje, unë asnjëherë nuk e kisha menduar në atë periudhë
që unë do t'i dedikohesha full time, si shë mund të themi politikës. Thënë për drejton, mendimi ishte imi se ky, vajtat, marë pjesë, dësh marë pjesë, duhet të qëndruar, dësh shëmbur kërë regjim, po unë mendoja se gjithmonë parsore për mua do ishe mjekësia, do ishe universiteti, mjekësia dhe do kthesha me aktivitet të plot në fushën e mjekësisë edhe të edhe të përsërinë të universitetit, duke që dhënë kontributin tim në shëmbullin e regjimit dhe edhe pjesë edhe në pjesëmarrje që bëra në ato periudhë ishte e tillë, në të tillë konfigurohesh, duhet marrin pjesë, duhet të shëmbim të regjim, por ama unë nuk mendoja që do të dedikohesha politikës në mënyrë të plot. Kam qenë në televizje që atë ditë që thash, bashkë me familjen time, me gruan, me tim vlla, domethënë me Aidën, me Enikun, me tim vlla, me familje, me pjesar të tjerë të familjes, siç kemi qenë. Dhe pasandaj u ndodha në politikë, u futa gradualisht në politikë në këtë mënyrë. Padyshim, krijimi i Partisë Demokratike më datën 11 ishte një mundësi e madhe për të vendosur, për luftuar për idealet e demokracisë, për Shqipërinë si gjithë Europa, siç thoshim, siç ishte slogani i atëherëshëm, po dhe që është realist, është real dhe i sotëm. Ishte pra një lëvizje e cila na mori të gjithëve. Si brezit 89, se para njëre krasoj studentët asaj kohë me të sotmet edhe ndihem shumë keq jam i këti brezi, pa dashur të ofendoj askënd. Dhe pyetja që doja t'ju shtroja është, Tritan, a mendon se nisi çdo gjë shumë pure, e pastër dhe idealiste dhe u bë pak pisë rrugës? Shiko, revolucionet ashtu nisin gjithmonë. A ishte një revolucion i madh popullor, një lëvizje e madhe popullore, një revolucion demokratik popullor. Kjo ishte dhe kjo vazhdoi të jetë. Pa dyshim që është një problem i tillë realisht që shpeshherë revolucionet, diversionet që po nisin me idealizëm, duhet të jemi të qartë, revolucionet nuk nisin kurrë pa idealizëm. Nuk flas për revolucionet e dhunshme, ë? Flas për revolucionet ose më themi lëvizjet e mëdha popullore kundër një regjimi. Regjime shëmbën me lëvizje. Regjime nuk mund të shëmbën me votë se regjimi mohon votën. Nuk e lejon votën, nuk e pranon votën. Pra kërkon të deformoj votën. Pra është goditja e parë që dihet me lëvizje masive apo revolucion popullor apo si duash ta quajmë, që pasaj të hapi rrugën për votën. Dhe kështu ndodhi pikrisht. Ne filluam me idealizëm për të hapur rrugën për votën. Dhe votimi i parë demokratik, ai sa mund të ishte demokratik në atë periudhë, ndodhi në 30 u bën në 31 mars të 91-shit. Ku unë isha kandidati për Partinë Demokratike për Tiranën dhe fitova. Ishte, padyshim ishte akoma nën terror gjithçka, megjithse monumenti ose shtatorja e diktatorit që e rrëzuar, por ama ishin ngjallur vullnetarët e verit, ishin ngjallur ajo pjesë do thoja e dhunshme dhe egër për t'u kundërvën lëvizjet demokratike mbas grevës urisë, ku kam qenë pjesë i pedagog veçanërisht për të mbështetur atë grevë nga ana shëndetësore, nga ana sanitare. Mbas rrëzimit të shtatorit të Enver Hoxhës, padyshim u ringjall, u aktivizuan fort forcat më regresive të vendit për atë periudhë. Dhe zgjedhjet e 31 marsit ishin zgjedhje të cilat ne vërtet humbëm, po fituam. Sepse në kushtet e terrorit ne morëm, krijuam një grup të fort parlamentar me 76 mos gabojem deputet. Fituam në qytetet kryesore të vendit, por ama nuk mund të fitonim realisht në ato zona ku akoma terrori ishte i madh, ku regjimi ishte i fort, ku instrumentat e sigurimit të shtetit të Partisë Punës ishin mjaft aktive dhe mjaft të dhunshme. Pra, përplasja me regjimin duhet vazhdonte. Dhe vërtet përplasja me regjimin vazhdoi. Vazhdoi me grevat e minatorëve, grevat e ndryshme që u bën në Shqipëri më vonë, vazhdoi me manifestimet e mëdha të asaj periudhe. Qoftë rreth parlamentit, unë mbajmend manifestime shumë të mëdha rreth parlamentit në atë periudhë, nga banorët e Tiranës që protestonin sepse e shikonin që regjimi akoma nuk ishte kputur. Dhe për të hapur rrugë dhe regjimi u kput pikërisht nga kjo lëvizje e madhe popullore asaj periudhe në harkun kohor që nga 31 marsi deri në 22 mars të 92-shit, e cila bëri të mundur që në Shqipëri të funksionojë vota lirë. Pra, revolucioni popullor, revolucioni demokratik, lëvizja masive popullore, bëri që regjimi të ndjehet në goditje dhe të humbi forcën dhe të detyrohet që të pranoj votën demokratike, votën lirë. Dhe në 22 mars funksionoj vota. Vota pasaj bëri ndryshimin politik. Pra, lëvizja popullore, revolucioni demokratik, bëri që të funksionoj vota.
të vendoset vota në vendin e saj. Dhe vota pasaj në 20 mars dha ndryshimin e madh të Shqipërisë ku u zgjodha përsëri deputet në atë legjislaturë, u zgjodha nga Lushnja, nga qyteti i Lushnjës, ku punova me miq të mrekullueshëm, me bashkëpunëtorë të mrekullueshëm të asaj zone. Dhe me qeverinë e parë demokratike të 92-shit me kryeministër Aleksandar Meksi, presidenti u zgjodh Sali Berisha, i cili ishte lideri i Lëvizjes Demokratike Shqiptare, që nga dhjetori 90-të ishte padyshim një burim i madh, frymëzimi, stimulimi për të gjithë bashkë, gjithë neve që më shumë për mua që unë kisha marrëdhënie miqësore dhe kolegjare me atë që në kohën e punës në spital, tari ishte pikë e ansambël që orit atje. Sali Berisha, presidenti i Republikës, dhe ajre presidenti kishte me kompetenca edhe ekzekutive, Aleksandar Meksi, kryeministër, Pietra Blori, president, kryetari i parlamentit, para në këtë role. Unë atë qeveri isha ministri i shëndetësisë dhe i mbrojtjes mjedisit, detyrë që e mbajta deri në vitin 94, kur u zgjodha sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike dhe pasaj më vonë kryetari i Partisë Demokratike, duke vazhduar më tej si ministri i jashtëm, edhe si ministri i jashtëm dhe nën kryeministri i Shqipërisë. Ju jeni mjek, po pasionin që keni kur flisni për politikë është shumë e vështirë që t'ju ndërpres. Në fakt nuk dua t'ju ndërpres sepse po e tregoni janë periudha që unë dëgjoj nga i madh se kam qenë shumë e vogël edhe jam shumë e interesuar që ti dëgjoj, më pëlqen. Megjithatë shkuputemi pak nga politika, si je si baba një herë tretan? Autoritar, ai shoku i mirë për djalin, si je? Shiko, unë parim jam demokrat. Pra dhe në familje, jam përpjekur gjithmonë të kemë marrëdhënie sa më të lira e të lirshme me familjen time. Padyshim, vendin kryesor në familje nuk e kam unë, duhet të jemi realist. E ka Aida, ime shoqe. Cila ka meritat e mëdha të mbajtjes në këmbë të familjes dhe zhvillimin normal, racional të familjes. Si e njohim Aidën? Aidën e njohur në plazhin e Durrësit, në verën e vitit 80, kur unë rastësisht duke ecur në buzë të detit, shikoj të ka ishka qenë era e ure të breshka për balë breshës, ure e vjetër me drasa, përveç pistës si ishte, një shokun tim, mjek, ginekologa i Piroeski. Po, kemi disa foto ndërkohë. Tu është dita e martesës. Në datë ditën e dasmës, pikrisht. I kalon regjia fotot, ndërkohë që na e tregon historinë tritan. Kjo fotografi është bërë në shpinë time, kur Aida ka ardhë në shpinë time, mbasi unë e mora nga familje e saj. Keni bërë atë dasmë tradicionale, pra të shtunën, të dilën? Pika, ashtu ishë në herë e gjerat, do me thënë, unë atje kam njërë Aida, a i shokojim ishe fejuar me një zonjë shumë të mirë, Silme, që fatkisi nuk është sot, dhe ishe shokë e ngushe Aidës, unë vajtë takoj ata dhe i takoj Aidën. Kjo ka ndodhë në fund të korikut të të djetës, pasaj unë me Aidën fejuar në ndorë të 80-s, i bëm atë fejesën në njojën, që vajta unë familjen në shpinë e saj. E zyrtarizuat. Që vajta unë në shpinë e saj. Gjithë cila është një histori interesante dhe jo, sepse unë takosha me Aidën, njësha me Aidën, po nuk shakë qenojnë në shpinë e saj. E shqipërinë në ditë mazitë dhe takosha në orën 5 poshtë diku apër shpisë të Aidës, unë që në spital, nga ora 2:30 e marë telefon në shpi, i the mund, do të takojmë në orën 5, po e të shumë më tha po zbret, se jo të shumë më zbrit fare, po vi unë lartë në shpi. Si do vi shpi, thëmë, po do vi të shë drejtë. Po në tha si kam të në gjë këtyre, ke kojë të shumë, dhe në orën 5 ti thua që të shumë. Êshtë exakt që, jo po si, ke kojë të shumë, dhe në orën 5 ke kojë të thua shumë. Në orën 5 më ketë në shpi, dhe në bëgat telefonin unë. Po kështë duhet, më pak. S'kishe ku të më gjende, më pasaj se arishtë Ati i takove familja Aidës. Ishte bërë ndërko gati familja për të drejtë? Ajo kështë thënë ndërka, dhe të nesën pasaj Aida erdhi të shpje ime. Me dy shokët e mi, e shkuam të shpje në shpinë time, që i takove prindrit e mi. Do më thënë, pra e tili ishte, do më thënë, unë gjithmonë, ja nuk kam qenë formal në këto gjera, pra të shatë e mi, unë nuk kam formal në asë familje, do më thënë, edhe me djemë të mi, të i kam dy djemë, Loranin, i cili është jurist, banon në Tiran, është në Tiran, i vogli Alku, i cili është mjek, kardiolog në Hamburg, dhe është në Gjermani, absolutisht në këto periudhe, në nivellin e ti të kualifikimit, specializimit, e tjera me radhë. Pas ka një gjaj nga babi. E, pikrisht.
Po, gjithmon kam bajt një qëndrim shumë liberal, shumë të afërt, sa edhe mua nuk më thrasin baba, po më thrasin me emër, Tani. Edhe Aidën, jo mama, por Aida. I kemi mësuar kështu që në fillim fare, realisht, me të tillë gjëra, sepse mendoj që unë gjithmon kam qenë kundër formaliteteve, më shumë për marrëdhënie njerëzore reale midis, jo edhe në familje, po edhe në shoqëri dhe kudo. Shkojmë te fotot se ne e lam përgjysë. Ishte një foto shumë interesante që ishte direkt pas Ah, po. Këtu? Jo, këtu jam me tim vlla. Kemi qenë të vegjël, unë kam qenë... Tani i vogli këtu, apo unë kam qenë, je i madhë? Jurist. Unë kam qenë një gjimnazist në periudhë. Vlla im është një 7 vjetë më i vogël se unë. Tani është inxhinier, realisht. Si e ke marrë dhënë me vllajin? Mjaftë mira. Shumë të mira. Shkojmë te foto e radhës së gjithë? Shumë, shumë të mira. Kjo do është foto duhet të bërë në vitet 60. Është gjyshja ime ajo ti në plazhin e Durrësit, teza ime që ka qenë juriste që ka është diplomuar para luftës në Sapienca për juridik, gjyshja ime e cila ka studiuar në Robert Kolegj. Teza para luftës në Sapienca? Po, para luftës tam për juridik. Është babai tim i cili ka studiuar, ka parasmaruar studimet në Francë, para luftës që thon për histori, dajë që ka bërë konservatorin në Prag. Pra Brumi Tritan nuk ishte nga të lëvizte. Jo, është brumosur e tillë. Një familje, do të thonë unë vinë nga një familje intelektuale, patriote, e cila ka vënë shumë energji për zhvillimet të pozitive Shqipërisë. Gjyshi im, për shembull, nga nëna Sulo Bogdo, ka qenë prokuror i përgjithshëm i Shqipërisë në vitin 1924. Pasaj e gjithmonë ka qenë me ide për primtare, demokratike dhe fatkesisht ai u ekzekutua nga nazistët në 44-ën, pas ndaj për zhvilli për pozicionin e tij antinazist. Kjo është familja ime. Nëna ime, babai dhe vllai. Dhe unë dhe vllai. Nëna ime ka studiuar para luftës në Rom për piano. Edhe ka qenë gjithmonë mësuese piano i madh, ka studiuar në Francë për histori para luftës. Ka qenë pasaj u kthye pedagog në liceun e Korçës. Dhe pasaj në 39-ën u arrestua nga fashistët dhe u internua në Ventotene, ku ka njohur grupin e ekselencës italiane antifashiste, përfshi dhe ish presidenti i Italisë Sandro Pertinin, dhe nuk ka qenë mik i aftë e tyre. Pasaj, gjatë komunizmin, i mate ka epsoj realisht për mendimet ti liberale, për lidhjet veçanërisht me grupin e oficerve anglo-amerikan që ishin gjatë luftës së bashku këtu, dhe e kaloi dhe gjithë jetën e tij ka qenë mësues i thjesht në teknikumin e ndërtimit. Edhe nëna padyshim për këtë arsye ka qenë gjithë jetën e saj në mësuese e thjesht në një shkollë muzike Kongresi Varmetit në Tiranë. Siç bënte zakonisht Enveri, nëse ishe vetëm me gjimnaz, ishe në krye edhe trurin po, që vetëm, ishte ai regjim që vinte limitet dhe që por që realisht në këtë mënyrë, domethënë i matë është, i ka qenë një personazh në luftën nacionale shqiptare, por që me njërë bas luftës a ju psoj disgrasën, si i thonë, dhe u la me një anë krejtësisht. Se pak më përpara që djali i dytë është në Hamburg. Alku është në Hamburg, është kardiolog realisht, vazhdon kualifikimin mjekësi nuk ka fund kur. Të flasim më mirë djali? Pa dyshim, e keni ti. Shkojmë. Shkojmë te një video. Përshëndetje. Desha të ndërhyja dhe unë në këtë bisedë, me që po më jepet rasti, pasi këto lloj bisedash, unë dhe ne nuk i kemi bërë ndonjëherë. Desha të falenderoja për diçka shumë specifike, atë të ndikimit tënd direkt dhe indirekt në profesionin, në zgjedhjen e profesionit tim si mjek. Dhe për këtë të falenderoj shumë dhe shpresoj që të ndjek gjurmët e tua. Jo se unë nuk e kam pasdashur mjekësin, por ama në moshën 18 vjeçare, kur bëhen të tila zgjedhje, pa dyshim që përpiqesh të zgjesh rrugën më të letë, pasi, si që shumë mirë e dim të tërë, mjekësia nuk është rruga më e letë, duhet studim, duhet përkushtim, duhet angazhimi madhë, kalodhje, dhe është i profesion, por ama është i profesion që të jep satisfakcionet të mëdha. Dhe për këtë, të falenderoj shumë, dhe shpresoj mos të zgrinjej. Tritan, me shumë modesti e prite edhe videon e djalit po, është, nga i Gjermania. Është, Alku ka tashmë ka krijuar atë nivelin e tij profesional. Ka akoma shumë për të mësuar në Gjermani.
ai mendon dhe dëshëron të kthehet këtu, që të punoj këtu, si mjek. Ja sugjeron këtë gjë? Si? Shko, janë vendime që i merr çdo njeri vetë. Do më thënë, unë i sugjeroj vetëm të gjë, që mos nërpresi kur lidhjet me zhvillimin e shkencës, me zhvillimin profesional, dhe asnjëherë mos të presi lidhet me Gjermaninë, i cili është një vend lider në nivelin teknik profesional të shërbimit mjekësor, veçanërisht të sektorëve invaziv, siç janë dhe kardiologjia midisëtyre. Pra, ka mënyra që edhe mund të punosh këtu, edhe mund të jetosh këtu, po pandërprer ku lidhet andaj. Sot janë të gjitha mënyrat që të vazhdohet gjithmonë të ndjekësh edhe zhvillimet atje, dhe shkencën, dhe progresin, por në anë tjetër të kesh mundësi të jesh dhe në vendin tënd dhe të jesh afër njerëzve tu dhe të kontribuosh në zhvillimin e sistemit e sektorit shëndetësor shqiptar. Tritane, do shkëputemi vetëm për pak publicitet, duke falendëruar sponsorat tan, Hotel Elisa, e cila ndodhet në rrugën e Dibrës, pranë Vilës Gold, një nga hotelet të certifikuara në fakt, pjesë e 46 hoteleve në botë, affiliated by Melia, dhe tek Erd Parfum jemi në qendrën tregtare Emerald Kati 0. Publicitet, kthehemi për pak. Sërish bashkë në pjesën e dytë të dashur miq, ndërkohë që nuk mund të linim pa ngacmuar edhe Tritan Shehun. Sepse ke qenë pjesë e portaleve janë të gjithë. Padyshim, absolutisht. Edhe unë s'kam asnjë problem. Unë nuk kam komplekse, shiko. Jo, jo, se besoj që ti je shumë ja, i ngacmuar nga portalet. Po, normale është. Një njeri i cili ka një aktivitet publik, padyshim do të ngacmohet, kjo është në gjithë botën. Po, është e vërtetë. Janë rregullat që do t'i pranosh të tilla nëse zhvillon të tilla aktivitetet, nëse ke të tilla pozicione. Ne në fakt e kemi krijuar sepse shpeshherë portalet abuzojnë me titullin dhe me emrin dhe ka ndodhur për shembull raste të cilat të ftuar që kanë qenë aty kanë thënë jo, unë këtë se kam thënë fare, për shembull është një sajese portaleve. Kështu ka lindur si ide në fakt, nuk e për të sqaruar më mirë. Ka dhe sajese, ka dhe gjëra që krijohen, po s'ka që njeriu do ti atë që ka mundësi ta sqaroj, atë që nuk ka mundësi koha vete e tregon të vërtetën. Është e vërtet. Shkojmë tek titulli i parë, regjia. Okej. Okay. Kur të bën heroin dhe Tritan Sheu, këtu të ikësh natën, shpërthen Yzeiri. Okej, okay, këtu zoti Yzeiri ka thënë se Selia Blu po na bën për budallën, kur brenda tyre ka një urrëti aq të madhe dhe dhun për që nuk e pranon. Çiko, s'pari si jo, nuk e di kush është ai personi. Por unë po bëj heroin, nuk unë jam thjesht njëri i cili kam punuar, kam tentuar të vënë. Është vërtet që brenda Partisë Demokratike ka urrëtie zoti Sheu? Jo, s'ka si të ketë urrëtie brenda Partisë Demokratike. Brenda Partisë Demokratike. Ne le të themi që nuk jeni në ditët më të mira dhe nuk është se jeni aq të bashkuar. Shiko, e para njëherë unë mendoj që brenda Partisë Demokratike nuk ka urrëtie. Okej, mund të ketë diskordanca, mund të ketë ndasi, mund të ketë mendime të ndryshme, mund të ketë debate dhe kjo është krejt normale në demokraci, nuk ka në demokraci unitet mendimi dhe veprimi. Kjo ndodhet në regjimet e dikurshme. S'mund të mendojnë gjithë njerëz njësoj. Edhe brenda një force politike, edhe brenda një familje nuk mendojnë gjithë njësoj. Apo jo, ka debate, ka diskutime, ka mendime të ndryshme. Si janë ditët sot të Partisë Demokratike, sot që flasim? Unë mendoj se Partia Demokratike sot, njëherë të vim të kjo, doli nga një kënet e cila në cilin ishte futur, unë do thoja, nga keq drejtimi i saj dhe nga gabimet e mëdha. Nuk është vetëm Basha, padyshim ai ka qenë kryetar dhe i bie bara kryesore atit, dhe nga vendime shumë të gabura që mori, siç ishte vendimi për shkak të them i rënd i dorëzimit mandateve deputetit, i humbjes së gjithë pushtetit lokal, se si pasoi sa nuk u mor pjesën pushtet lokal, duke e lënë të gjitha pushtetet Ramës, i cili bëri çfarë deshti me kodin zgjedhor, e që qatë deshi me ligjet e ndryshme, me parlamentin, me pushtetin lokal, dhe padyshim ne undodhëm në një pozitë shumë të vështirë, në një pozitë që filluam të ktheshim në një pasat të regjimit. Fatmirësisht, si një nevojë, lindi lëvizja, ajo që u quajtë lëvizja e Fortores, me Berishën në krye, e cila bëri që të rigjallërohet Partia Demokratike. Dhe Partia Demokratike kaloi një periudhë jo të shkurtër, tashmë ristrukturimi, rizgjedhjesh, riforcimi, rikohezioni të saj të brendshëm, duke filluar që nga niveli i lartë i kryetarit të partisë zoti Berisha dhe deri te seksioni i fundit i saj.
Pra, ne ka, u bë pjesë e parlamentit shqiptar, po bën një luftë parlamentit shqiptar, sepse neve për një kod jo të shkurtër, nuk ishim parlamentit shqiptar, dolëm nga parlamenti. Ironis, kur të bën heroin dhe Tritan Sheo, si do i përgjigjeshe? Jo, Tritan Sheo s'kan më të bëj heroin në heroin, as kan bërë në heroin, as bëj heroin. Unë jam përpjekur gjithmonë të bëj detyrën time, dikur si mjek, si pedagog me studentët e mi, pasaj si pjesëmarrë në Lëvizjen Demokratike, që në ditët e para të hapjes të fillimit të saj, dhe të pasaj të një politikani që ka pas gjithmonë një vizion demokratik, pa të këshoj gjukoj unë, gjithë kush mund të ketë objekcionet e veta, vizion demokratik, por një Shqipëri demokratike, me një afeksion shumë të fort perëndimor dhe europian, duke e parë Shqipërinë gjithmonë në familjen perëndimore dhe europiane dhe absolutisht asnjëherë në vend tjetër, se ishte katastrofë për neve. Deri diku liberal, mendoj që jam në të gjithë sjelljet dhe qëndrimet e mia, por konservator, shumë konservator, në qoftë se flasim për konservatorizmin dhe për vlerat e shoqërisë, të familjes, të fëmijëve, të jetës, absolutisht duhet mbrojtur me çdo kusht. Pra, unë mendoj se kjo është, ose më mirë kështu e quajnë veten, pasaj se të tjerët mund të gjykojnë sipas perceptimit që kanë, dhe unë nuk kam asnjë lloj problemi, dhe nuk më shqetëson as pak asnjë si ai, as dikush tjetër. Pra, kemi të dyta apo do vazhdoni? Jo, do them edhe këtë gjë vetëm. Jo, ta thuash, patjetër. Që padyshim kur je në një vend publik, ke edhe njerëz që të simpatizojnë, njerëz që të thonë sa mirë, një ke edhe shumë që të kritikojnë. Kjo është e vërteta. Kjo është në gjithë botën demokratike. Dhe kjo është demokracia, realisht, për këtë luftuam, për këtë demokraci. Në rregull. Shkojmë tek e dyta. Po. Shkojmë tek foto e dytë, regjia, vazhdojmë tek rubrika e portaleve. Tritan Sheu i shmanget pyetjes për PD-n dhe flet për arrestimin e agentit të FBI-s. Jeni shmangur pyetjes për vulën e PD-s, edhe keni kaluar direkt të çështja e famshme. Jo, shiko, unë nuk jam shmangur. Kishte një arsye apo më tepër doni të nënvizonit? Zotria ka të drejtë se kjo është bërë një çështje tash që diskutohet shumë. Por unë nuk është jam në shmangur që është e së vulës PD-s. Së pari unë do të them mendimin tim, dhe këtu ka mendime nga më të ndryshmet. Unë nuk kam dërënsi asnjëherë vendimit gjykatës. Ja po ja them të gjë. Ja them dhe kolegëve të mi këtë gjë, kur në lidhemi, e kam të ndërën publik. Pse? Sepse një parti politike nuk e vendos një gjykatës e ku ndodhet. Një parti politike e vendosin antarët e saj, simpatizantët e saj, strukturat e saj, njerëzit e saj. Pra njerëzit që janë pjesë e saj, këta japin konfiguracionin dhe ekstensën një partije politike. Nuk e asnjë vulë dhe vulëa ka ndryshuar, realisht, nuk është më ajo që ka qenë para 3 vjetësh, dhe asnjë vendimi një gjykatësi, që unë shpresoj që do jetë racional, sepse nuk mund tjeti tilë, se ndryshe pasaj do ishe jo katastrofë për Partitë Demokratike, Partitë Demokratike do jetë si për para, si me atë vulë, si pa atë vulë, por do ishe katastrofë për sistemin tonë drejtësisë. Dhe për demokracinë shqiptare që do bëheshe një tjetërsim kaq i madh i kësaj çështjes. Pse ta shpjegojnë të pse? Partia Demokratike janë ata 5400 delegatat që erdhën atë kuvendin e dhjetorit, janë ata 60.000 që votuan, 50.000 që votuan në referendumin që u bë kur u zgjodh kryetari i Partisë Demokratike zoti Berisha. Janë ata të cilët e krijuan strukturimin e Partisë Demokratike që nga baza, që nga seksioni më i lartë, i fshatit më të lartë deri në qendër. Janë ata të cilët kanë mbushur sheshet dhe edhe bulevardin e Tiranës disa herë në mbrojtje të vlerave të demokracisë. Kjo është Partia Demokratike. Nuk është një parti që mund ta vendosë gjykatën, sepse nuk është një parti e heshtur. Nuk është një parti me 200 veta, 2000 veta dhe vendos ai. Partia Demokratike është parti dhjetra mira njerëzve, për të mështën, për të qindra mira njerëzve. Pra është një parti gjigande, nuk mundet të tjetërsohet nga një gjukatës ati kushtet. Unë shpresoj që drejtësi gjukatësit, edhe këtë ratë, do bëjnë dhe tyre në tyre normalisht, racionalisht, sepse realisht do që është në regu. Të gjitha dokumentat e kuvëndeve që janë bërë, janë me emra, mbi emra, me numra telefonash, me kartë identiteti dhe gjithse kush mund të verifikoj çfarë të doj nga të gjë. Por nuk ka çfarë të verifikoj, do them unë, edhe nga na formale, sepse verifikimi është bërë në shkallën e parë, procesi u bën në shkallën e parë, u dha vendimi në shkallën e parë, kur pali ishim vetëm ne, nuk shë pal tjetër. Në apel nuk mund ta çoj dikush që nuk është pal.
ai që nuk është parë dhe mendon që ia shkelur një interes nga vendimi i gjykatës së shkallës parë, po, mund të bëj diçka. Mund të hapi një proces kundër goditës që në shkallë të parë nga fillimi, dhe kjo është drejta gjithsej në demokraci. Por jo të thotë unë do apeloj një vendim në cilin nuk ka qenë palë. Realisht, ku edhe pra apeli në tërsi nuk ka të bëjë për mua, vetëm duhet tashmë në situatën që është të rikonfirmoj vendimin e shkallës së parë. Ndryshe pastaj unë them qartësisht të gjë do ishte një katastrofë për sistemin e drejtësisë shqiptare. Do ishte një humbje totale e besimit në sistemin e drejtësisë shqiptare, besim që ka humbur realisht, nuk është se është rivendosur përkundrazi, por do të bënte një dëm shumë të madh demokracisë, duke bërë pasaj ato që njerëzit vetë duhet të mbrojnë identitetin e tyre dhe përkatësinë e tyre dhe partinë e tyre. Shkojmë tek e treta. Shkojmë tek titulli i tretë, se janë goxha, zoti Shehu, po përdorni Berishën, nis një debat mes Arjan Currit dhe Tritan Shehut. Sa i vërtet është ky konstatimi? Po, me Arjanin unë kam pas një debat, një diskutim normal, në një, më duke të kemi qenë të Çanin, mos gabojmë atë ditë. Po, të Çanin, është një e zonë e lirë, një intervist, një debat. Arjani është njeri që studion, që ka mendime, absolutisht, po përdorni Berishën, ta që unë se maj mëndë fjalë për fjalë, po unë se kam përdorni... Po përdorni Berishën, ka që është titulli? Po, unë se kam përdorni një herë Berishën, realisht. Berisha është ai që është, Berisha është lideri. Berisha as përdoret, as përdor. Berisha është vlerë reale, është personaliteti, është ai cili ndërmori, jo vetëm ishte ka qenë lideri Lëvizjes Demokratike dhe promotori i demokracisë shqiptare, duhet të jemi shumë sinqertë me këtë gjë. Por ama Berisha është ai që ndërmori gjithë hapin e nxjerrjes së Partisë Demokratike nga Kneta. Me fortoren, ai gjeti një forcë karakteri dhe të tij të brendshme për të dalë mbi shumë elemente të tjerë dhe mbi shumë probleme të tjera kur të gjithë mendonin që nuk mund të bësh asgjë. Dhe arriti. Sot është padyshim kryetari i Partisë Demokratike, është kryetari i opozitës Berisha. Pra ne i referohemi Berishës si kryetari i Partisë Demokratike sot, jo vetëm thjesht si lider i demokracisë shqiptare. Kjo është. Tashin, unë nuk e di nëse diku mund të kem dhënë një shprehje në gjë që ka tingulluar jo korrekte, por ju është drejtuar Curri juve me këtë jo, për të përdorim si lider, ai është lideri. Çdo parti politike në botë ka një lider, ka një fat, ka një fytyrë të parë. Ka Mitsotakisin e demokracia greke, ka Melonin, frateri i Italia, Belon, për para se të futeshim në mision, ta shqik këtu, po digjoja në fjalimin e Melonit, që mbajti në konventën e konservatorve në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Po, e kam dëgjuar. Ishte një fjalim, ishte një fjalim shumë i bukur. E dëgjova dhe dëgjova vëmendje prap. Ishte një fjalim shumë i bukur që mbajti tashti. Meloni. Pra, çdo parti ka një lider. Macroni është në krye të një partisë të tij. Atje, pra, Berlusconi në krye të Forca Italias. Pra, është normale një gjë e tillë. Merci tashi është në krye, është figura e CDU-s gjermane, për shembull. Pra, kjo është politika. Pra, praktikisht po thua nuk më prek fjalia e Currit, po, sepse në fakt ne kemi... Nuk e ka dhe për të më prekur, jo, absolutisht, unë nuk e shof me shofin qëllim normal. Nuk e shikon me konotacion jo, negativ. Jo, absolutisht. Shkojmë se kemi shumë. Është një, sepse ajto Curri është një realitet. Lideri përdoret për të dalë me të qenë simboli i forcës politike, kjo është normale. Shkojmë tek titulli, është pak i ashpër, titulli i radhës, është një debat i fortë që ka qenë midis jush dhe Engeled Alibeajt në parlament. Je kokra e të erdha aty, s'po e lexojmë, se është shumë vulgare. Keni patur një debat të fortë, pasi jeni drejtuar njëri tjetrit edhe me tone të ashpra, keni kaluar deri në ofendime, ka nisur gjithçka për një falsifikim. Unë nuk jam njëri që ofendoj. Si është marrëdhënia me disjush dhe Ali Beja? Përpijem të them realitetin gjithmonë. E para nuk jam blenë diskutosh për Ali Beja, është një individ dhe kaq, asgjë më shumë. Më mirë ta neglizhosh fare. Megjithatë, s'ke që bën politika kështu është. Ndonjëherë duhet i përmendësh, por ka qenë shumë i urtë Ali Beja, nuk? Tashi, a është i urtë, a s'është i urtë? Jo, ka qenë se kemi pasur fare. Ai është thjesht një patëric i Ramës, është një zëdhënës i Ramës, një përçarës i thellë i Partisë Demokratike, që punon funksionet për Ramën, për interesat e tij, dhe ai di mirë interesat e tij ku janë.
Deri arriti atë sa arriti, që në momentin që grupi parlamentari për PD-s, po këthejmë që këtë pyte që për para ju, për teja ka një problem, do t'jem shumë i sinqert, jo në bazën saj, jo në strukturën e saj, jo në njerëzve, po në grupin parlamentar. I cili akoma nuk e gjetë koezionin e nevojshëm që duhet gjej. Dhe në momentin që në 10 orë, përveç ka bërë për para, që kur u bë kryetari i grupit që e caktuar, nuk u bë. Ai letën e parë që bërë ishte përjashtimi i 8 deputetëve nga PD-ja, kur PD-ja po bënte atë koezionin e saj për forson dhe grupi jon, ai me njerë doli dhe përjashtoi një 6 deputet të tjerë, si të kur tishte Kim Jong Jungu, po pa dëshime, përjashtoi me Urdhë të Ramës, si mineralist. Pse për mos lejuar të bëhet koezioni i grupit parlamentar për PD-s dhe për të mbajtur PD-n e përçar? Pse ky është misioni i tij, ti je mineralist? Kaq për të. Atë njerëz që nuk e vlen të merresh me atë. Në rregull. Shkojmë të pesa, shkojmë të pesa, kemi dhe dytë të fundit. Halim Kosova ndjes ka plasur një bombë referuar, drejtuar ndaj jush, zoti Sheu, më solli një person që t'i firmosja tender korruptiv. Ka që një deklarat shumë e fort kjo, edhe të doja një komentuar, është, si që nërën e vërteta. Është tëra një gjes e kopë, absolutisht. Ka asgjë të tillë, unë mund të çoj asnjë jut për firmosur se s'kam asnjë fuqi të tillë. Dhe e tëra është një histori kot që e krijon dikush që merret me, siç duket, ose ka probleme në perceptimin e tij, ose ka pasaj si zakon të merrem të gjëra. Në rregull. Shumë shkurt. Dhe e fundit, në fakt kjo pyetje nuk është, do më thënë, edhe po e evitoj, zoti Sheu ka gjithë drejtat e botës, se nuk është se i përket. Se kam probleme. Gjatë gjithë kohës, insiston zoti Berisha për disa video erotike të Partisë Socialiste, të disa nga personave të Partisë Socialiste. Për kë bëhet fjalë, zoti Sheu? Shiko, duhet dish një gjë që, kur Berisha thotë diçka, ka një të vërtet brënda. Duhet jeni shumë, sepse të gjitha gjërat që ka thënë, të gjitha gjërat që ka thënë, ka ndarë, ka fjalën nga e thanë jo në parlament, e thanë një emision televiziv. Po. Në lidhje me Për kë bëhet fjalë? Për kë? Ja, një sekond, në lidhje me këtë drejtuesin e FBI-t me Gonald, i cili realisht është korruptuar nga Rama për ta përdorur si një instrument kundër opozitës, e cila tregon një nga tiparet më negative të këtij regjimi. Sepse të korruptosh njëre para një njeri nga një kaq të rëndësishëm të një vendi partner, kaq që është vendi kryesor partner, tregon që i fut një thikë mbas shpine. Së dyti ta korruptosh për të goditur opozitën, tregon që nuk ekziston demokracia. Këto janë tiparet dhe ato elementet kryesorë vetëm të regjimeve. Askush tjetër përveç një regjimi mund të bëjë një gjë të tillë. Dhe Rama pa dyshim e ka bërë të gjithë dhe sepse ai bazon që ndresën e tij tashmë jo vetëm i shkenë drejtave, jo vetëm i shkenë demokracisë, por edhe te korruptimi i figurave të ndryshme. Qoftë brenda vendit dhe jashtë vendit, realisht. Jo vetëm jashtë vendit. Ka të bëjë shumë me politikën në pjesa jote private dhe personale, zoti Sheu. Ja, njëson, Berisha që e thot atë gjë ka diçka, t'jeni të bindur për të gjë. Jo, këtu e besoj gjithmonë Berishën se asnjëherë nuk flet pas pati. Unë nuk e kam parë atgjë, nuk e di me onsi, por të jeni të bindur që do vi momenti që Berisha në mënyrat etike do ta bëj publike. Etike. Ndikon jo etike. Jeta personale dhe private në të bërit politik. Patyshim që ndikon në gjithë botën. Ndikon? Ndikon në gjithë botën. Kudo politikani shikohet me lupë edhe në jetën personale private. Duhet të jemi realistë që në gjithë botën ndikon. Prandaj duhet të jesh shumë i kujdesshëm. Edhe në jetën personale, sepse në fundi jeta personale transmeton edhe mendimet që ke, edhe vizionin që ke, edhe pozicionin që i ke. Janë të kulluar të gjithë te Partia Demokratike, zoti Sheu? Unë nuk them se të gjithë janë të kulluar, padyshim s'mund të ketë askund të kulluar të gjithë, por çdo politikan duhet të mbrojë normat etike, normat e rregullta të një shoqërie, sepse është njëri publik. Dhe jo vetëm politikanë, po dhe njerëz të tjerë publikë, shikoni, edhe për artistët, edhe për të gjithë, edhe për gazetarët e shquar, për të gjithë, shikohet dhe jeta private. Dhe kjo është diçka që s'mund të evitohet, do të mirë apo keq. Unë them që është pozitiv, duhet bërë kështu, sepse realisht jeta private demonstron, tregon edhe aproqin që ke ndaj parimeve. Kjo është e vërtetë. Ndikon krevati në
approach-in që ke ndaj Po, tashti, nëse ti shkel ca norma, kaq të thella, atë që ju nuk e di, nëse ti kërkon, nëse ti kërkon, nëse ti, një sekond, nëse ti kërkon të korruptosh dikënd, duke përdorur edhe këto mjete, padyshim pastaj këtu jemi në një situatë që politika s'mund të qëndrojë kur ti kërkon të korruptosh një njerëz të rëndësishëm. Për ta përdor kundër në politikisht në vendin tënd. Macroni për shkakun që është dashuruar me mësuesen e tij, nuk është se i ka vizionet shumë të qarta. Nuk ka problem, punë e tyre, punë. Unë nuk Jo, nuk mund të thuash punë e tyre për Macronin dhe për krevatin e politikanëve shqiptar, nuk është puna e tyre. Nuk mund të merrem të gjykoj Macronin, them të drejtën, ai është presidenti i Francës, atë gjykojnë francezët. Zoti Sheu, ju that që ka të bëj pak dhe në politikë bërje. Pra, ka aproqi jeta personale. Pyetja ime erdhi direkt, duke qenë se si përmendët Macronin. Nuk e përmendëm Macroni, përmendëm për tjetër gjë. Përmendëm në fillim, e di se jam shumë e vëmendshme. Pyetja ime del direkt. Më thuaj. Unë nuk më duket shumë normale dashuria e ti me mësuesen. Ti normale, jo normale, shiko, normale... Dhe po pyes, nuk kam ndikuar në politikë bërjen e, e Macronit. Tani pse politika në shqiptar duhet të shikohen me lupë? Normale jo normale. Ai u martua me një zonjë më të madhe se ai në moshë. Okej, shumë më të madhe. Këto janë zgjedhje personale dhe krijoi familjen. Krijoi familjen normale. Bëj me një grua më shumë goxha më të madhe se ai në moshë. Pra këto janë zgjedhje personale, të cilat i ka bërë. Po ishte bërë në politikën shqiptare, zoti Sheu. Po nuk besoj të kishte një efekt, të drejtën. Vërtet? Jo, nuk besoj, sinqerisht ta them. Nuk besoj se do kishte në një efekt të tillë ajo. Absolutisht. Fundfundisht një familje normale, burrë dhe grua. Dhe kjo është familja normale. Atëherë video erotike është homoseksuale, është burrë dhe burrë. Nuk e di videon, nuk flas për atë videon që përmendni ju. Atë nuk e di. Por fundfundit ajo është një familje normale, burrë dhe grua, siç është familja njerëzore. Ju insistoni që nuk e dini videon apo nuk doni të flisni? Insistoj, insistoj që nuk e di. Unë nuk e di, më thon, edhe realisht nuk e di. E dëgjova, jam i bindur që ekziston diçka, derisa zoti Berisha e thotë. Ashtu si unë jam i bindur zoti Berisha do mund ta vëri në lëvizje një mekanizëm duke respektuar rregullat etike. Prandaj Berisha kërkoi diçka shumë të rëndësishme. Hajde krijojmë tani një komision parlamentar tha, dhe unë t'ja vë komisionin. Unë nuk e bëj publike të lloj video tha. Një komision me dyert të mbyllura, parlamentar nga të gjitha palët e unë t'ja usjell tha. E di pse pyes dhe insistoj zoti Sheu, sepse kemi kryeministrin në plazh nudo dhe nuk mendoj se pati impakt tek shqiptarët, as ai dhe as ajo që shoqëronte se e kemi për goxha vite në krye. Janë dy gjëra krejt të ndryshme. Ai është një qëndrim normal, një perceptim normal i jetës, i marrëdhënieve. Okej, çdo njeri ka drejta këto, nuk kam në një gjë për atë gjë të drejtën fare. Por tu kemi diçka tjetër, pak të në shushtrohet çështja, unë nuk e di, që kërkohet është tentuar dhe është arritur korruptimi i një personi. Ah, okay, pra kemi një favor seksual, po thoni. Është kështu shtën, pak të në qofë me para, se parat e më vërdetuar dhe është i parat, maja e Asbergut parave, po ka shumë më tepër, ndaj një drejtusi shumë të lartë të FBI-t Amerikan, duke goditur realisht në mënyrë mbas shpinë edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe për ta përdorur akoma më keq kundër opozitës shqiptare në Shqipëri. Janë dy gjëra të ndryshme, nuk është këtu aproqi personal, tu është një involvim i sigurisë kombëtare së Bashkuara të Amerikës dhe involvim i politikës së demokracisë shqiptare. Mirë, rubrika e portaleve, zoti Sheu, mbaroi. Unë ç'është e vërteta është një nga intervistat që jam kënaqur më shumë, edhe sinqerisht përpara ne kemi edhe goxha kose do t'ju pyes për personazhet politike, po unë kënaqja shumë që ju pata përball, sepse një njerëz të lexuar, unë kam shumë nevojë, kam etje të madhe edhe për njerëzit kaq të formuar, sa ju sinqerisht ju ja them me shumë pasërti ishte kënaqësi. Edhe unë ju falenderoj. Do të shkojmë tek një rubrikë tjetër. Nuk mund të mungonte rubrika që do t'ju vendosim përball politikanëve të ndryshëm. Sigurisht do të marrim ata kryesorët, ëh? S'kam ne problem fare. Ali Beaj ne morën mendimin. Mirë, e heqim Ali Beaj se e ka bërë profesori, doktori, e ka dhënë mendimin e tij. Shkojmë tek foto e dytë për sa i përket politikanëve. Gazmend Bardhi. Pyetja një herë që shtrohet përpara mendimit tuaj personal, a është pjesë e aferave korruptive, nisur edhe nga lajmet që lexojmë? Nuk e di. Sinqerisht nuk e di. Është mendimi juaj për Gazmend Bardhi. Është politika normal, por piqet të bëj luftën politike. Dhe e bën disa herë mjaft me forcë. Ju e keni një mendim? Normal, pozitiv. Pozitiv. Shkojmë tek foto e tretë. Jemi sërish brenda PD-s.
Lulzim Basha. Do një asë në nëmëng njëherë Basha ka? Jo, unë do them të gjë për Bashën. Gabimi Bashës është i madh, sepse ai duhet të shëndë ndërheqen në 2017, kur humbi zgjedhjet. Por nuk është vetëm gabimi i tij, kjo është një mungesë, do me thënë, edhe qartësia dhe nga ne gjithë bashkë. Humbi zgjedhjet, ju japi ndërheqjen. Ai është një rregull i artë në demokraci. Hum zgjedhjet, jep ndërheqjen. Nuk ka rëndësi kush vjen. Britanikët, mbasi Margaret Thatcher dha ndërheqjen, ndruan tre kryetarë derisa fituan. Duke dhënë se si ndërheqjen mbas zgjedhjeve. Në Greqi, jep hum zgjedhjet, jep ndërheqjen. Në Gjermani, Merkel dhe hum zgjedhjet dha ndërheqjen. Në Austri, kudo në Spanjë, pra është një rregull i artë që duhet të funksionojë, është i vetmi rregull që mban në këmbë veçanërisht Partitë Demokratike të mëdhaje, klasë partitë, nuk klasë partitë vogla që janë kthehen si prone kryetarit. Klasë parti, siç është Partia Demokratike. Pra gabimi i madh është që nuk dha zgjedhjen kur nuk dha ndërheqjen kur humbi 2017. Do ishte qen krejt tjetër. Dhe pastaj gabimi i madh është, unë do them gabimi mjaft i madh është që u bë dorëzimi mandateve. Dorëzimi mandateve, thashë pak përpara, e cila çoi pastaj në mos pjesëmarrje në zgjedhje lokale, se s'kishte si mëshë pjesë lokale kur ne dorëzuam mandatet në shkurt. Gjithë cila shkoj pasaj në dorëzimin e gjithë pushetetve Ramës. A u ble lirë nga Rama, si? Basha? A u ble lirë nga Rama, Basha? Të që unë nuk do aty në këto gjëra, është blerë, s'është blerë, unë i konsoj gabime të mdhaja politike, absolutisht. Pa dyshim janë gabime shumë, gabime thelpsore politike të tila gjëra. Mund të këtë pas element të tjerë, kërcënimi, rikatoj me gjëra të tjera, po këto janë, unë e vlerësoj në planin politik kryesor. Mendoni se Zoti Basha ka një as në mëng? Apo s'ka asgjë? Nuk e di këtë, jo, në zonjëri përpiqet padyshim në jetën e tij vetë të jetë gjithmonë prezent, por që unë mendoj se këto janë gabimet e mëdha politike që ka kryer cilësia e Partisë Demokratike, akoma vazhdon të paguajë shumë rënd. Ne sot akoma nuk kemi dalë nga ato gabime. Vërtet jemi kthyer në parlament, kemi zënë vendet në parlament, bëjmë luftën parlamentare, por jemi zero në pushtetin lokal. Nuk kemi asë përveç kryetarit Zotit Bardhi, kryetarit bashkisë së Shkodrës, ne nuk kemi asë edhe një vend në parlament, në falë, në pushtetin lokal, jo vetëm si kryetar bashkisë, po dhe si këshilltar. Si pasoj e ati të gabimit. Dhe si pasoj e saj, u bëjë mundu që Rama të bënde shtë deshte me kodin zjedhor dhe me, ligjet, me reformën drejsi dhe me të gjitha ligjet e rëndësishme të Shqipërisë. Shkojmë tek foto e radhës, është një zonjë, Jorida Tabaku. Unë mendoj që Jolita është një pjesë e Partisë Demokratike, absolutisht, dhe unë e konsideroj pjesë të atyre deputetëve të Partisë Demokratike që akoma nuk kanë gjetur veten e tyre. Në pozicionet e tyre. A është vërtet që është pjesë e tenderave të qeverisë? Nuk merrem ato, po nuk duhet. Unë i bëj thirrje Jolitës, ashtu si të gjithë deputetëve të tjerë të Partisë Demokratike që akoma janë në një dyzim, desha them, të marrin pozicionet e qarta politike dhe për të të drejtojnë elektoratit tyre, shikojnë nga është elektorati dhe të ndjekin elektoratin. Një deputet duhet të ndjekë elektoratin e tij ose do vërtet jetë deputet, jo formalisht deputet. Një deputet i cili divorcohet me elektoratin e tij, padyshim humbë realitetin e qenit deputet. Mund të jetë në parlament, por nuk është më deputet. Prandaj, nuk kam vetëm për Joritën, kam tërësi për ata kolegë që janë akoma në një mëdyshje. Duhet të marrin pozicionet si pas elektoratit të tyre. Duhet shkojnë të dialogojnë me elektoratit të tyre, modet të përpiqen të bindin, por aman fund fundit, duhet të marrin pozicionet që merë elektoratit të tyre. Dhe tashmë, kush elektorati? Elektorati demokratik, apo e elektorati që ka votuar për ne? Dhe të gjitha di ku është ai elektorat sot, çin mbështet dhe ku është Partia Demokratike sot, pikrisht për të lidhje që ka me masën e elektoratit të saj. Dhe fundit? Është sërish një zonjë shpesherë kundër mendimeve fluturaçka, fluturaçka. Po, flutura, po e pash, po nuk e dallova mirë se jam lart. Kundër mendimeve, shpesherë është goxha kundërshtuese, le të themi kështu, e ideve të partive të Partisë Ndjesë Demokratike. Çfarë mendimi keni? Shikoj, flutura është një zonjë deputete me individualitetin e saj, timerarist. Flutura nuk vjen nga nga një jetë partijake e vjetë dhe kjo, jep më shumë mundësi që të ruaj disa nuantat sa individuale. Por ne kam vlerësuar për momente që kam bajtë qëndrime shumë të mira. Për shëmbëll, unë nuk e haroj deklaratën që bëri Flutura,
kur ai Alibeja në fjalë, në janar firmosi një paçavure që kërkonte përjashtimin ton nga Partia Demokratike dhe nga grupi parlamentar i Partisë Flutra, ka qenë shumë i qartë në qendrën e saj. Dhe unë rarisht më vjen mirë që ka qenë e tillë saktë në qendrën e saj. Pa dyshim unë dua që Flutra do desha që të jetë më afër Partisë Demokratike që është në të vërtetë sot asaj. Pra, të ndjeki më shumë elektoratin e saj, i cili është në Elbasan, është krejtësisht në mbështetjet e Luçianos, në mbështetjet e Partisë Demokratike, të strukturave të saj, që të jemi gjithë së bashku. Kështu që është një kërkesë në thonë. Po, absolutisht, unë e vlerësoj absolutisht për shumë qëndrime të saj që kam bajtur dhe veçanërisht për qëndrimin e fundit që fola kam që kam bajtur. Kemi mbërritur drejt fundit, kam një pyetje. Si jeni për këtë zgjedhje, zoti Shehu? Zgjedhjet janë në 14 mars. Në 14 maj, fal. Ne po përgatitemi. Ne jemi vetëm parti politike që ka kandidatët për të gjitha bashkitë e Shqipërisë të zgjedhur nga jo vetëm nga antarët, po dhe nga simpatizantët e PD-s në përmjet primareve. Pasi kaluam një proces të tërë reformimi, rikonsolidimi të Partisë Demokratike. Jemi e vetëm parti që ka kandidatët të dalë në këtë mënyrë shumë demokratike, nuk e ka caktuar as Berisha, as një tjetër kandidatët tanë, as kush. Të gjithë janë ata që kanë fituar më shumë vota. Ska asnjë tjetër të caktuar në mënyrë urdhëruese apo deleguar nga qendra apo diçka. Si shikoni Belinën përballë Veliajt? Si? Si e shikoni Belinën përballë Veliajt? Meqë Belini ka e zgjodhi Partia Demokratike, e zgjodhi masa. Si e shikoni ju? Unë potencial absolutisht dhe fitues. Fitues? Unë e shoh fitues në shumë element Belinin në Tiranë. Ashtu si shoh në shumë qytete të tjera në fitues. Ashtu si shofin qarkun e Gjirokastrës, ku janë 7 bashkinë në lojë dhe ku ne kemi kandidatët më të mirë të mundshëm. Para pak shumë pak ditësh, Berisha vetë bëri edhe një formë prezantimi të tyre atje dhe të gjithë të zgjedhur nga njerëzit vetë. Në të 7 bashkitë e qarkut e Gjirokastrës, të gjithë janë potencial për fituar zgjedhje lokale në atë qark. Duke një shumë shpresë dhënës. Unë kam pasur politikanë shpresë, të tjerë të PD-s, unë jam, nuk e di, unë jam mjaft optimist, realisht, sepse zullumet e këtij regjimi kanë arritur kulmin. Dhe Leka Mesi ka thënë një fjalë që në qoftë se litari kputet duke u holluar, zullumi kputet duke u trashur. Pra zullumet janë trashur kaq shumë se të kputen. Dhe padyshim përveç saj ne kemi paraqitur për paraqisim njerëz më të mirë, kandidaturat më të mira, të zgjedhur nga njerëzit dhe kemi edhe vizionin politik më të mirë sot në Shqipëri, realisht për një Shqipëri demokratike, që një Shqipëri që tecin rrugën e zhvillimit ekonomik, një Shqipëri europiane dhe perëndimore. Ky është vizioni jonë, dhe mendoj se ky vizion do të fitoj me njerëzit më të mirë që kemi si kandidat në të gjitha bashkitë e Shqipërisë. Sot ishte një faleminderit që ishit sot këtu. Faleminderit juve. Edhe ju uroj gjithë të mirat, suksese edhe për zgjedhjet. Edhe më erdhi mirë që njoha një mjek, një politikan, shumë gjëra në një vend. Faleminderit shumë. Ju falenderoj juve. Të dashur miq, ne kemi mbërritur në fund të këtij emisioni, sigurisht që do t'ju lëm takim ditën e hënë në orën 23. Deri atëherë, kalofshi një fundjavë të bukur.